Çalamani nuk është paraqitur ende në gjykatë, ku sot pritet të merret edhe vendimi ndaj tij. Nuk di nëse më dëgjon Enrico, nëse regjia mund të më konfirmojë për të kuptuar çfarë është duke ndodhur. Enrico, ka një automjet policie që është duke u larguar nga gjykata. Sigurisht, sipas informacioneve bëhet fjalë për zhvendosje të pak deri tani për një transferim të një tjetër personi, ndërsa janë familjarët e Mateos ata të cilët nuk e lejojnë automjetin të zhvendoset për shkak se sipas tyre është kjo një mënyrë për të larguar Klodian Çalamani, megjithse ku ka dhënë përplasje në fakt me efektivët e uniformave blu, teksa duket pra se ka një përplasje për shkak se nuk po lejohen nga ana e policisë për t'u afruar. Sipas informacioneve tona, na është bërë me dije se janë persona cilët ja kanë qenë për çështje të tjera në këtë gjykatë, duket pra se ka edhe konflikt, ka përplasje mes familjarëve dhe policisë, të cilët në asnjë mënyrë nuk do të lejojnë asnjë automjet të afrohet, madje të zhvendoset në ambientet e brendshme, pasi presin këtu përpara derës Klodian Çalamani. Siç jeni duke ndjekur, pra ka pasur një përplasje fizike, një konfrontim fizik mes familjarëve dhe policisë. Tashmë kthehet, fugoni brenda, nuk do të lejohet të nxirret në anë të urdhrit të një drejtuesi të uniformave blu, i cili ka kërkuar fugoni të kthehet sërish në ambientet e brendshme. Sipas informacioneve që sharkulluan në fakt, na u bë me dije se automjeti në fjalë pra ka një tjetër person dhe nuk ka lidhje me këtë ngjarje, ndërsa janë familjarët ata të cilët kanë dyshim se në automjetin, pra atij fugoni i policisë burgjeve, i cili po del nga gjykata, është pikërisht Klodian Çalamani, ndaj nuk kanë lejuar për asnjë çast që ai të dalë nga ambientet e gjykatës për t'u drejtuar burgut. Tashmë janë familjarët ata të cilët dhe njëherë tjetër po afrohen për të mos lejuar, pra shohim pra që nuk e kanë lejuar për asnjë çast. Jemi me pamjet drejt për drejt këtu nga gjykata e Fierit, ku ka pasur dhe një numër të madh të efektive të policisë, pra në kordonin të cilin ju pat, duke mos lejuar, ja pra shohim dhe thirrjet e efektive të policisë, të cilët bëjnë me dije madje edhe mediave se nuk është ai personi në fjalë, por është një tjetër i dënuar i cili tashmë po zhvendoset. Fugoni sigurisht ka qenë edhe në momentet e para në gjykat, pra kjo le të themi konfirmon informacionin se nuk është brenda tij pra Klodian Çalamani, ndërsa mbërritja e tij pritet të bëhet gjatë këtyre momenteve. Nuk dihet sigurisht, e gjithë vëmendja është zhvendosur në zonën ku ne jemi aktualisht, por nuk përjashtohet ndonjë mundësi për shkak të situatës, për shkak të incidenteve dhe revoltës që është në përzonë. Kam përshtypjen Enrico, familjarët e kanë lejuar të kalojë furgonin pasi njëri prej tyre është siguruar që brenda nuk ka qenë Klodian Çalamani. Duket se njëri prej tyre u mor nga efektivi i policisë, nga një prej efektivëve, për të parë personin që ishte brenda në furgon dhe më pas kanë lejuar që të kalojë. Po, ka qenë një ka qenë një familjar, siç dhe ju në fakt e përmendët shumë saktë, ka qenë një familjar ai i cili është shoqëruar nga efektivi uniformave blu për të konfirmuar se brenda automjetit nuk ishte Çalamani më pas, por sigurisht thirrjet e efektive kanë qenë që nuk është ai që në momentet e para, tashmë është bërë i mundur lëvizja e automjetit, teksa mund të themi se jemi rreth 50 minuta jashtë kohës e cila ishte caktuar fillimisht, dhe në orën 10 të mëngjesit të ditës së sotme ishte caktuar masa e sigurisë për Klodian Çalamanin, duket për shkak të revoltës, situatës së krijuar, agravimit që është regjistruar për të lënë pas atë konflikt të cilin Top News e kishte në fakt në pamjet e detyrë për drejta që prej orës 10 tashmë incidentet janë zhvendosur disa metra më tej në hyrjen e gjykatës, ku do të jetë shumë e vështirë pra zhvendosja e Klodian Çalamanit, të paktën nga porta hyrëse ku ne jemi aktualisht. Ju kujtoj se janë dy hyrjet për sa i përket gjykatës Fierit, por të gjithë personat të cilët njihen me masat e sigurisë, pra kalojnë dhe me dënimet, kalojnë pikërisht në zonën ku ne jemi vendosur aktualisht, dhe duket pra se për më tepër se 60 minuta Klodian Çalamani nuk ka kaluar për të hyrë brenda rrethimit të këtij institucioni. Shohim fakt që ka edhe replika mes familjarëve dhe okay, të dëgjojmë Enrico. Afro tek ta të dëgjojmë. Bravo,
është ignorant, ai nuk do të komunikosh ignorant. Ai është mos e bën ignorant policia. Ai është plot i dyt. Ai është mos tre dyt. Jeni kur me dhunë. Ai është mos tre dyt. Mos tre dyt. Ai je bien comme as eux moi boy. Je burg, o, do ta shihim pa detyra. Ja kush është ai poli? E bini ti thoshte të shpej, moja se ka pasur në fakt një përplasje mes njëri prej efektive të policisë dhe familjarët, e cila ka shkaktuar këtë fakt një replikë mes tyre, ka shkaktuar këtë revoltë sipas asaj çka kanë deklaruar familjarët e 8 vjeçarit, pra ka pasur një komunikim jo të mirë nga ana e efektivit, madje i cili dyshohet se ka kërcënuar një tjetër një prej personave pra të cilët janë të pranishëm, ju jeni duke ndjekur dhe përmes panelit.